Flet moderatorja për Luiz Ellin. Ditët e fundit në rrit ka qarkulluar një video nga Prime i shkuar ku duket si Luizi godiste Kiarën. Luiz Elli gjatë javës ka kaluar sigurisht një javë të tensionuar, por sigurisht sepse ai çoi Kristen dhe Armaldon të thyen një rregullat. Në atë moment ndodhi situata, Luizi tha se kjo ishte planifikuar nga ana e tij dhe e kishte ëndërruar këtë moment. Në fan club u transmetuan disa pamje ku Kiara e shtyu me këputh Luizin në momentin ku përthoshte këto fjalë. Këngëtari nga ana tjetër e gjuajti me shuplak në këmbë derisa duket se çdo gjë është shumë okay, por fatmirësisht nuk ishte shumë serioze dhe ajo desh u pengua. E shtyva unë në majtë këpucës që të pushoj, a i më shtypi këmbën. Nuk më qëlloj më shtyu sepse unë e shpova me takt të gjuri që mos fol ndërkohë që kishte plan të thoshte diçka për Kristin dhe Armaldon. Një gjë kot, deklaroi Kiara në dhomën e rrëfimit. Madje moderatori e kërkoi që të mos i transmetoi kjo pjesë, të mos diskutoi si gjë e madhe.